Ka dhe morra, nuk rri dot me dhi se ka edhe herë të keq, ka edhe herë të keq e dhis. Ah, o, mami morra, thotë, u, morra, Se morra. Se jo, unë jam te shtëpia për rari, dhe, s'jam. Dale, prit se ti, edhe çoban edhe me thy dhe, ajde, mo jeni të rrezikshëm juve të Fierit, se që jeni. Ne fierakët jemi të rrezikshëm. Edhe çoban edhe me thy dhe jemi, Fierakët punojnë, shikojnë punën e tyre, nuk i bjem qafë, robi. Ah, po me goc, si jeni ju fierakët, ma shpjegojnë çik. Po me goc. Po mirë ja, me tre katër dashnore flas privat. Tre katër dashnore, po i mban do të katër ti. Po, s'do t'i mbaj dot, do t'ja jap komshive, t'i mbaj ata. Do ja japë shokëve. Shokëve. U bë Shokëve, komshive, thota. Po e komshive, se pa nuse janë ata. Po ti mokra na je me orgjisës të kampionëve, se je futur me, je futur me Klajdi, më shonë, ai që ka ai, nga me Shgorani, je futur me Bërzyluku për Medit, ai të shanë kode. Ai e budallë, kaloi budallit. Ai më sha mua, futi edhe atë Big Show, e shau edhe atë, se më shau vetë e shaua. Ai shan veten e tij. E kupton? Edhe i thash kaloj që privat, nuk ma dha njerëz numrin, ba erdhe këta komentuese ma dhan direkt numrat. Edhe e mora direkt. E kupton? Ah, pastaj ça ndodhi? Pastaj i thash privat, pastaj e shava na lloj fisat, i preka dhe familjen në fund. E kupton? Se unë shikoj punën tim. Kurse Po, Like ke fund luftë me ta ti. Like më shau vetë mua, e thash Likës pse shani thash. Nuk e di. O, nene birit. Po ti moka, a ke snap? Po s'ke bë luftë. Po si përfundim, kush fitovi? Unë fitova, se unë e shava dhe tërë, anë për sharë. I bro, më të sharë. Kush fitovi si përfundim, ore? Una, ata dy unë një, i këputa direkt me shari, na. Me anti je me tangua. Na, lloj, i shava. Qas, i thash. Si i shave ti kur i more në telefon? Si i shave? Po si e shava, po je vajzë, se ti ishe që unë, do i thosha ato fjalor. E kupton, nuk përdorën ato fjalë. Ti, Mokra, na je më gjithë se s'të pyeta. Ja mokra të thashë. Mokra, Eh, po Mokra diu, po kush e, Mokra të quajnë ty apo apo si vend? Po me emrin e vendit mokra. Ah, le sa vra fare. Ha, ha, e gjeje, nga i bje mokra. Ah, po tap GPS ru, nesër mëngjes mbaroj ju. Ate artën, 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 ku e ke artën, artën e Shqipërisë, dhe në gjeografi ke qenë me katra ti. E këpuse katër qa thuni. Po gradeciani. Po gradeci. E, po gradecare, e, po gradecare. Ja, e, na që shoni do bëj një rrugën e na po gradeci se. O, më jeni dhe një qipikre. O, birë, Po qa të? Se kam njerëz ande unë, prandaj. Po i që i syza ti që se i pas ke Ja, pas unë shirë. Nuk i heq syzën. Ja, do të fshi sa u. Do të fshi pravu pa punë. Po ti mogra, a do bëj prapë një lojë për respekt se je gocë e mirë, e marrë edhe shaka. Shaka që është me norma, jo është norma, se s'liot, Robi. Ande, a, të dish të bësh shaka, jo tralalahe. Të dish të bësh shaka. Po ti mogra ti s'me ke pranu në asnjëherë, unë të kam dërguar live, s'ma ke pranu. Po s'pranoj kështu njerëz, e kupton se Po kam sot, frikë se sot, vinë. sot si ta dha truri sot? A? Sot si ta dha truri që e pranove? Shajnë, o shajnë, shumë. Ah, shajnë. Mo pra, unë E, nuk nuk shaj, unë nuk, unë nuk shaj rob, e kupton? Unë njerëzit nuk i shaj. Po më respektuan njerëz, nuk më respektuan, e di pse si filloi, po më shanë. Ej, boni like, ju lutem. A, tani po, ja, bravo. Ha. A ke Instagram? Boni like, ju lutem. A më ka? Ha. A ke Instagram? Instagram, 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 Snapchat, si nuk i di. Ua, po ma lyp kështu e? Po, po ta lyp, si, si do të them. Pse më nuk do? Kam, kam Instagram me 20.000 ndjekësa dhe Facebook me 20.000, 20.000 ndjekësa. Po mirë, ti pranon çik ata florte të shkruj privat. Po ça do më shkrush privat, ma aman të Po keqen. ça të shkruj, mos do ta them këtu në publik. A, ba, ba, Ljubljana, o dritë, faleminderit. Ertrishi, ertrishi, ertrishi. Si Ej, thua? boni like të 78 veta nga unë. A? Wow, o Jo, bisha, sa, unë jam 110. Ha, më çfarë o bësh? bisha. Po s'më intereson more, Eri, nuk më intereson fare. Kë, për mu? O, o Lali, merja meti, merja Lori, erë tre, erë tre, erë O, tre, o bravo. cila, si lini gjithaj djalë, unë Ku je unë po i ti? respektoj çunave. E këta nuk më gjune gjete, gjuni ka qi pika dy hajde. Qa? Çfarë do ti, çfarë do ti, çfarë do, çfarë do, Te strakosha, hajde gjuni, gjuni, gjuni. çfarë do? S'po më gjuni, jo, s'po më vari me mu. S'po më vari njerëz, be. Po i që si dhe të ta varin. Po ti moka ma var, ti moka? Po po bra. A ti moka? Ja. Ti ma var? E? He, oj, mos qesh. Jam e madhe se ty, nuk ban. Sa e madhe je ti? Po jam e madhe se ti, ja. Unë do burrin ma nga vetja ime, jo më të vogël. Sa je, sa je, je 30? E, 30 e ca jam. Sa 30 sa, po he, shkë. 30 e ca. 38? Po me ti, ku je ti lale? Sa je, 38? Jo, 32? 35. Eu, po 35 vjeç nuk e gjete si pur? Turp. Po, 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 më madhe se ti jam. e. Po, e, sa të duket bosha ime? 38 e dy viza. Ja, mara, ja, 38. Se, 35, mo, o, 35, jo 38. 35 jam unë. Sa je ti? Ti më dukesh dhe 20 vjeç. Jo, e Një ke vjeç gabim. ma i mori lojën. Ma i mori E ke, lojën. e ke, e ke gabim. O, Eri, mos fol kota. Eri, mos fol kot. Ti je 37. Po, Unë jam, po, rritë edhe ta, unë mos. jam, unë jam 25 vjeç. E, po, thash unë që dukesh e, i vogël. Kupton? Nuk jam 20 vjeç. 43 thot tjetri, jo, nuk është 43, ti ishe 43 vjeç, ti ishe, ti ishe thinjur, në duart. 43 vjeç. Do ishe dërmuar ajo. Duke mu për 43 vjeç, e? Nga është kjo, da po gradeci. Ku ja thyll botëm duke mu për 43 vjeç, Jo, e ke pa që duhet, që 40 ata vjeçare. kisha syrit tënd, Pse na i mori ata lojën? kisha syrit tënd. Ai! Ai! Meti! Ata kisha Faleminderit. syrit tënd. Je, a duke mund të që thonë këta për Jo, 40 ti dukesh, ti dukesh me vogël që ti. Hajde me prapë, se je lodh. Meti, faleminderit shoqëria. Po, o mokra, Hë, hë. po kështu prindrit, i ke prindrit. I kam shyqyr zotin. Po, të rrojnë, 120 vjeç. Se vesa, jo më lali, jo, datëlindje 90-a jam. E ke gabim, më. Në gjendje si punon ti kasapi. Triana Pele Korano Koristja mu. Është 35 vjeç. Si bylbyl të mirë. Erdyshi, me ti. Faleminderit. Mirë. Me ti, me ti, me ti, me ti, me ti, bravo, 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 me ti. A, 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 vash më bravo, s'ka bro, a va të keqe, kap zemër. Qa ke? Qa do? Mere në Greqi. Po da marrë në Greqi. O, o eri, të qa A ke marrë turizmi? Shi, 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 çobani. Në vjeta jam unë, thotë. Unë e jetina, po kasapi, po të keqem. O, po. Ti je 35 vjeç. Pranon me një njeri me 40 vjeç. Si, si? Ti je 35 vjeç, a pranon me një njeri për shembull që ti je çun i mirë me 40 vjeç, a pranon? Me pranoj, se për 10 më i madh nuk është shumë. Ata marrin nga 10 vjet më të madh, e pranoj, pse? Po mirë, po s'u ti je 60 vjeç apo i hape stjorin. I tre lule, tre lule, tre lule. Ah. Amore, Leo, mos më bëj kështu. Tre lule. Kokmadhi, kokmadhi dreqit. Hajde, hajde, jepe një lule aty, jepe një lule. Kokmadh, po punën e bëj. Pashu e ka vënë më kokmadh e ka vënë aty. Edhe edhe dy lule, ej, shoqëria. Si? Po, po, punën e bëj. Angela, o dritë, edhe një lule duhet. Që gjallë dhe? Edhe një. Bravo, bravo, Tina, bravo. Hajde, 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 mos e menini. Në kështë zemre çuna. Jo, faleminderit. Ruani fundin, ruani fundin, se më mori të co. Faleminderit të gjithëve. Ej, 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 ej. Lajdi. Të kështë zemre, në sa karikoli qikë. Sa do marrësh ti loj me mokrën, do marrësh ti jem të rezia. Jo, më zemra, sho, edhe vetë këta, sho, pak lajdi, të zoti familje, të zoti, të familje, vla. Irdysh, jo një sham. Ej, thot, i thuj kësaj të thot, Duduk, që duduk, që të bëtë duduk? Unë s'kuptoj gjë fare që këta. Angela, drit, irdyshi më njëshe. O, maka, maka. Unë jam 25 vjeç. 26, 26, kasapi, po i të dukën jam më fole kotë. Eu, nuk do fare? E, gjuri qikë gjuhë se mori pa. Sot e të pakës. Që fasule? Fasule për gra, fasule për gra, jo fasule për të qofë, por. Unë kam 4 vjetë që nuk i haj ato. Ah, po, mirë, mirë. Ta ha fasule, mos të thoj kështu di. Ha! Ej, kujdes me lojën në një sha. Ore, i thoj atyrave andër mos zgjojnë kotë. Mos zgjojnë kotë. Lojën e kam të marrë. Hajde, çuna, hajde, hajde, çuna, hajde, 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 gjuri, gjuri, qik, gjuri për mu. Unë kam dëgjuar që andej nga Fieri bën fasule. I, o moka, mo gju vetës të tënde, aman, të keqe. Ka shokë të dha, more, Leo, mos ja fut kot. E kuptoj. Angela, Angela, Meti, faleminderit shumë, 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 shumë. Po kështu, del ti kafeneti, moka? E, a, ma, a martosh, a martosh me një shoku tim, me emri Marvin e quhet. Nga Lushnja. Mirë, mirë. Kin, kin kohë, po pas e jepti. O i gjujtë në dorez, zë. Qa doreze, loja është e marrë, nuk e të gjun njeri. Uh, ma... Mos t'i shtoj minutat, mos t'i shtoni minutat. Gjuri që gjuri që dy pesë pikë para. Ah. Ma mori loje. Ah, ma mori loje. Hajde. Hajde, ah, ta marri prapë loje. 3-0. Meti, faleminderit. 3-0. Çfarë do? Ai ta prishin loje ty, vetëm ai ta prishin loje. Ma prishin. Direkt gjuri që, ej, ruani fundin, ruani fundin. Runi, O Mesike, marr dorezë, Me 30 lale, sekonda. marr dorezë. 30 sekonda direkt godisi. Kupton, direkt. Më rënë kokë madhe, o vetë se se vur, pse nuk e vure kokë qypi? Kokë qyp ta O kishe nuk vënë. pse, ti të pëlqen kokë ngri? Po se ka me ty, ja, e ka me këtë shokun tim. Po mire, mire, E, po. Sa gjë unë, nuk të hanga, unë një dha thash. Se po ta jam, ta jam me vepra. Se ke kokën të vogël, da i kokë kokë qypi, ja. Kokë qyp. Po mire, më lumë që e kam kokën të madh. O, baba të na fush në një llaf të ndyrë, ta shikush dura, ta mana Flori. Për Jo, zotin. po ka unë të kam zemër të qatë ti. Ke zemër. Të kam shpirt. Ej, please. E boll, boll, tashi. Ti tashi re dashuri me mua tashi, futja kot tashi. Po qatë të ti, ua. Ha. Po me ty kam e tash me që kam e. Nga vjet, nga 4 vjet më ka ngacmu mua, ti më ngacmo ke mua me një lojë këtu. Po mirë, mirë. Një sekond, ty të ka pa jetë reale se ti i ha burrat me dhem. E kupton? I ha burrat, po s'kam ngrënë njëri, s'ma është akuzu asnjëri. Ti ke dhe. Ai, po sillu mirë për zotin, sillu mirë. Ama dëgjoni çfarë thotë. Unë jam, e, o moka, unë jam humorist i madh. Në sekondat e fundit, pesë fishohem, bravo, pesë fishi, o, moka. pesë fishi. Unë jam humorist, më shumë bëj shaka. Më gjë moka, më gjë që gjë. Unë jam humorist, bëj shaka, as të shaj, as i gjë. E kupton? S'ka pse të shaj, se je gocë e mirë. Ua qa ka bo, ua qa ka bo me ti, e, ua qa ka bo, foli më lojët. O me ti, Unë i flas lojë, po këta të mitë ja pa lek gjep. Kësë Ta me ti, palosi, ta palosi meti, ta palosi. S'ka se po ta ka, s'ka po ta ka palos ty, se po ta ka palos. Ku e ke, ku e ke, ku e ke, ku e ke, ku e ke shoku, Mua ku e nuk ma ke? palos, mua s'ma palos do të kupton? Kush, kush, kush? E kupton? Se ty mos e ta ka palos e. Ti ta palosi, e, ta çovi zhivën në fund ta. Ha, E Lordo do vishte që ban Greqi. mja e ngre biskota, mja e ngre biskota, si kalamaha biskota. Qa e bëjmë ne? E, Bëj qarë jam. futja me çekiçe, futja me çekiçe, E? hypit. A moka. Pse Edhe nuk ma çoban edhe me syze, edhe çoban edhe me syze, hiqi syze tëre. thot? Ja, Hiqi kështu, syze, më shumë do të gjujmë, për zotin. jo, more, më shikoj fytyrën, pastaj e të bëj, më bëj presion privat. Si ka ke marrë ato syzet? Më më duket si syzet e kozakut. Iko lalik, të Ja, mora me zotin. qëra kozaku tu. Ke i rati? Ah, ah, Ja ka marrë me qëra unë. ja ke marrë... Mm, ja vlen me Ti do me qëra, s'ta le unë. Unë thash që ja ke vjedhur. Ja O, ka me marrë me ti, qëra iko unë, ka lalik, paguar, të zotin. ka paguar 30 euro dita unë. Ka paguar 30 euro dita. Po këto syzet të vrasu. Ah, qa muhabeti baka ky. Bëj muhabet mirë, më bëjnë qik shakal me lezet. Të shpjeju. Që shet një dele një dhi që paguan ato syzeta. I thuj mos më shaj mos e ka Marvinin këtu. E njeh Marvinin. Po, Dardan. E kobra, është e një fund, pse? Kobra e. Ti se di që e kam kobrën unë. Që e keme qavë dashnor? Si ma te u shkon mendja tek dashnor? Pse thua që e ke vëlla kushëria? Pse Po qa thot kjo? Ik, e, Marvin, mblidhja mendjen këtia. Edhe të mua kështu, i thoj edhe do martosh me kikur tani? Thuaj jo palaço, po ja thashë. Me kamu? Me atë kingu, me që theti Marvini. Me ka, unë Marvini është vlla, Marvini është vlla im. Ja, po kështu tha e, këtu. Është vllai im, a, ko, kungu. Ja, po po thotë. Oh, duduk. Vllai im. O, duduk. Ja, ti ishe ande që i the duduk, këti ja duduk. O duduk. Duduk, o, o duduk. Ore, ore po thot këtyre Marvini, i thoj të martohet me mua. E, e, më provokon, unë isha, thotë. E, hajde me pranoj shejtane, mos më ik. O shejtane. Ku i ke barti ato, unë i di. Tëra, ato. Rrutull. Po ti ke nga një duduk, pa. E, fare, ik se s'ja them, se i gocë. Të më thë dhë llafe turpi këtu se të nxora nga live. E tha se do më vrisi, po për dzela e live po dore, nuk do ato të Po bunë. live të nxjerr fare. Sillu mirë më. Më fal, më fal. Më Okej. fal. Mm. Fal, më, qa ti. Ej, boni like, ju lutem, please. Boni like. Do ma, do ma japësh Instagramin? A, ja ti, ti them këti Marvinit. Ti them Marvinit. Po s'ka gjë se... Ma jep ti mua Instagramin edhe ja nis direkt unë, me WhatsApp. Më jep mua ato sy dhe t'jap Instagramin. T'jap syzët. Ja, syzët. E u pas të rripa syze? Po pas syzët. Ti do syzët. Kjo i mban të syzët në shpi bre, bre, branda. Syzët ti do më japësh puthje. Uuu, që ta shpi ma. Ue, Që tha? jo la, nderit. Por i jepni like, o njësha, jepni like, ju lutem, jepni like. I do syzët në Ameri. Po i kërko ke shumë ti, po... Me syze u duk ka një 30 vjeç ky pa syze e. Tash ka puthje, edhe puthjet i ka me lekun. Hajde, gjoni që gjoni, gjoni. I kam me lek puthje. O ti, o mokra, do më bësh në Instagram followers, Florian Ruko. Të pranoj direkt. Ruku, raku, raku, si e ke? Ja, mos mos e për atë raku ti se ti hi për lepsi i robi, e kupton? Ruko. E, do me germa, B, R, U. E, bëni like, si, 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 si klasë e para, marë, si klasë e para. I, këma ti qenke, ti qenke 37 vjet, ti qenke 40 vjeç, prandaj ma bëre mua pyetje në martohesh me një 40 vjeç, ti qenke 40 vjeç, po ta të të duan ty, ja, 40 vjeç, jam 40 vjeç. A shpirt? Ai, më dukesh mu, ja tash që vure se... Jo, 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 Unë jam, ja priset të tregoj që ka të Jam i dymishit. Jam i dymishit. Tregoj pa të makinës u. Ku duket ti? Aty afro je një çik afër? A mbyllë live pastaj? Nuk po? Nuk më mbyllë, di. Zëre foton, zëre foton. Të zë foton? Ehe, zëre foton kështu, ja vetëm më datëlindjen trego. Nga mbrapshit Jo, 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 nuk të marr ose ti dash ke si. Jep një like mo. Jo, jo, nuk jep një like mo. Nuk të marr, nuk të marr ose ti dash ke syze. Ai që 2000, 2000 qenka, 2000. E, me motor 2000 jam, pse? Inati. Shi, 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 shi. 25 vjeç, nga që je i shëndoshë. Pse ti e do do këtë burrin? E, qyqa edhe çoban edhe me patent të tije. Po pse e më zemra, qa ka? Unë kam e makinë Shqipëri. Kam e makinë. Motor e keja. E kam të makinës më burashke, kam bërë. A e dalë tine, në të ma për të datë. E ke, e kam bërë unë të makinës. Bëni like, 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 o mi prishi. Në qershor bëj të kamionit unë. Ej, ej, mi prishi katër ujna, ej, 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 mi prishi katër ujna. Mi bra Fiona, mi bra, mi bra mangja, si të kam. Mi prishi katër ujna! Ju vrava fare! Katër ujna mi ikën për lesh. Oh, mos, mos e vrisni, ama të keqe, ama vetëm mos më vrisni. Mos. Të munda. Mbaroj, mbaroj, mbaroj lekët e metit. I thuaj hajde më tako kur të vi Martini për vit të ri. A, për Marvini. Për vit të ri nuk zbres unë, do rri këtej. Nga delja. Ça do bësh mërë? Do vdesësh? Jo, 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 për vdekur nuk vdes, se u ishallah vdes, vdeksh ti. Të i bësh të fala, zotit, a? O ti, o moka, ti si shumë, ti si shumë zgërdhish. Po kupton? Ke frikë nga vdekja, po vdikë, vdikë. Buda. Ah, O ti moka, ke frikë nga o vdekja, moka. vdikë, vdikë, ti do vdesim një ditë. Si shumë, ti shumë fleti ti boj, shejtane. E më vesh, mos bej mua, ke frikë nga vdekja. Kemi zotin larte, këtë mari, këtë le, ishallah të mari ty. E kupton? Ishallah mas të mirë ty. Ty, ty, na, ti. Mua të më, mua s'më merre se ka së së vendin atje, kupton si ti Jo, e jo, mua, e, mua nuk më merr se e kam xhan zotin, e kam xhan, e du shumë, nuk më merr mua. Unë xhan e kam, e kupton? Unë xhan e kam, po. Radhë parë më tha zoti mua që do vdesi mokra, nuk e zgjat viti. Ula qoftë ti në re ti. Se, kështu më tha ai. Po mi di që ta do bësh ti, mbas me e do vish ti. Po vdiqe ti, u do të çoj i kokë, mu t'i lanë, i... Ta ishte ja. Ua, në fund të te kishe patentën falso. Kush të të ka falso? Falso. S'ma jem njeri falso, ma asnjeri. U jemni që jemni një atëre, doli ligji kush jam e falso, do futet brenda. Falso, e falso. Ej, një lule, ej, please, bëni like, 67.